Ju përshëndes të gjithëve shikues të nderuar, takojmë së bashku në lajmet e Drekës në televizionin 6+1 Vlora. Pronar të disa bizneseve, banor të zonës dhe peshkatar, ashtu si kundër kishin parlemruar, mëngjesin e kësaj të hëne, kanë blokuar në shenjë proteste rrugën që të çonë në Pashaliman. Protesta e tyre vjen pas vendimit për të mos lejuar kalimin e tyre në bazën e Pashalimanit si pas orareve dhe regullave të reja që janë vendosur në këtë zonë. Urdhri i komandës së Pashalimanit, një vendim që si pas punojnëzë dhe bizneseve, i penalizon pasi bizneset e tyre duhet të jenë gjithkohës në punë 24 orë, kryesisht ato që meren me peshkun, pasi rojet e këtyre bizneseve nuk kanë orar, por punojnë natën dhe ditën. Pronar të disa bizneseve, banor dhe peshkatar mëngjesin e kësaj të hëne ashtu si kundër kishin parlajmëruar, kanë blokuar në shenjë proteste rrugën që të çon në Pashaliman. Protesta e tyre vjen pas vendimit për të mos lejuar kalimin e tyre në bazën e Pashalimanit, sipas orareve dhe rregullave të reja që janë vendosur për këtë zonë. Protestuesit kërkojnë takime drejtuesit e bazës dhe ju bëjnë thirrje Ministrisë së Mbrojtjes për zgjidhjen e situatës, ndërkohë që kërkojnë orar të pakufizuar siç ka qenë dhe jo vendosje të rregullit të ri. Është ditë e katërt sot që ne po protestojmë tutje portën e Pashalimanit. Pasi vim për në punë e gjim portën mbyllur. E shikojmë që nuk ka një dëshirë për bashkëpunim me bizneset e Karaborunit. Dhe jemi detyruar që të vim këtu, të kërkojmë ndihmën e mediave, të kërkojmë ndihmën e institucioneve që kjo gjë të zgjidhet. Me sa shikojmë nuk e ka dëshirën për të zgjidhur, se po të duani me telefon mund ta zgjidhni e pastaj atë uleshim. Edhe na detyron që ne të vim duke e shtuar ditët e protestës edhe të bojkotojmë edhe punën. Dhe e keqja është që gjithë situatë, ata komandët e ushtërisë thonë NATO, NATO. NATO në politikat e saj, në standardet e saj, ka bashkëpunimin me komunitetin. Në çdo vend që shkon NATO, punë e parë krijon marrëdhënie me njerëzit. Edhe këta e trajtojnë NATO si kur NATO është kundra biznesit, kundra njerëzve, edhe kjo nuk qëndron. Dhe kjo duhet parë se puna që shkon një dëmi madh. E që shkoni këtu, në Karaborun përveç bizneseve të peshkut, që janë shumë pun të punësuar. Këtu ka biznese që kanë bletari, kanë bakti, kanë lokale, që shumë bugur i kanë shërbyë turizmit disa muaj, edhe tani në mes të ditës blokojnë dhe nuk e kuptoj qëfar po ndodhë, nuk e kuptoj institucionet që po heshtin, i bëjë thirrje dhe ministrit bujësisë ndërhyjë, që jemi biznes që punojnë për këtë ministri, i bëjë thirje Ministres së Mbrojtjes të shikoj këtë dhe të më të gjojë vetëm një gojë, po të vitullet me ne e të gjojë e të shikoj nga afër gjërat. Për mua është kotë, nuk ka asë një arsye, asë ligjore, asë një gjë është kotë, asë financiare nuk është se s'ka që të betë, dhe ju lutem, vlerësojeni, shikoj ta bura, shikoj ta njërës, që i që kemi dhe në mundësi në punojnë, se dhe këta do shikojnë të jetën sy djash, pas e themi ne, pse boshatiset Shqipëria, ja, qëfar bëjnë njëzit, institucionet, vënë gurë në rota, i vënë gurë biznesit, ja këta njëzit këtu, të vinë të lemik e kemi shumë argumente për të thënë balë për balë. Neve kemi kërkuar në Ministrja e Mbrojtjes, kemi kërkuar takim, në deputet, kemi lajmëruar deputet, kemi lajmëruar prefetin gjithë komplet, për të bërë një përjashtim për bizneset e peshkut, sepse duhem njerës që të dinë në bizneset e peshkut, çfarë është bizneset e peshkut. Nuk ka orar për të kaluar në orën 8 e dikisht në orën 5. Bizneset e peshkut do djesë në marrëdhënje 24 orë non-stop. Na kam premtuar që bizneset e peshkut do ketë përjashtime për orari. Këta vazhdojnë në të tilë gjë. Të gjithë njerëzit që janë këtu janë biznese që i japin shtetit, i paguajnë taksa, miliona euro. Tani shteti pse nuk e shkojmë për parësitë, çfarë problematika kemi neve? Të vinë të sugjerojnë me biznesin dhe të thonë ku janë problemet, 1, 2, 3, 4, në që se këta e kanë të drejtë për të vazhduar në të mënyrë, të atërët të bëjmë një zgjidhje dhe neve. Po krijohet një dëm për 4 ditësh, kemi marrë premtime që do zgjidhet situata me mirë kuptim në kuadrin e bashkëpunimit, deri tani asi gjë. E u premtojmë që bizneset i kemi ndërtuar me gjakun ton, me djesën ton, me lekët tona, dhe do t'i mbrojmë. Protesta do vazhdoj, dhe do përshkallëzohet. Ne jemi shumë të revoltuar nga kjo blokim që në bëjnë me këta burokratë, që janë të gjithë me radhë burokratë. Dhe kjo punë duhet të zgjidhet, se posu zgjidhë, do t'a zgjidhim vetë nave.
si zgjidhen në tërë dynjan, në tërë botën. Vetëm protesta. Dhe tu do qëndrojmë fort, fort dhe fort. Dhe sot na shikoni kaq pak, po nesër do kemi 300 herë më shumë se sa kaq. Do marrim dhe familjarët, do marrim të tërë. Se ata ushen në kratona. Janë rreth 200 punonjës aktualisht që punojnë në bizneset që kryen aktivitetin e tyre, pra nga dishllit e Karabrunit. Në afërsitë e Karabrunit ushtrojnë aktivitetin disa biznese kryesisht të peshkut. Urdhri komandës së Pashalimanit, një vendim që sipas punonjësve dhe bizneseve i penalizon, pasi bizneset e tyre duhet që të kenë punonjës gjatë gjithë 24 orëve, kryesisht ato që merren me peshkun, pasi rojet e këtyre bizneseve nuk kanë orar, por punojnë natën dhe ditën. Nëse nuk do të ketë zgjidhje, përfaqësuesit e bizneseve paralajmërojnë protesta masive. Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit ka vijuar edhe gjatë kësaj të hënë aksionin në zonën e Radhimës, ku ndërhyrjen për prishjen e objekteve të parashikuara për të shembur në kuadër të projektit të rehabilitimit të zonës. Aksioni nisur prej fillimit të muajit shtator, duke nisur nga zona e ujit të ftohtë, parashikon shembjen e rreth 60 objekteve deri në afërsi të rikumit për shkak të projektit që do të zbatojë qeveria Lungomare 2. Gjatë aksionit ka patur reagime edhe nga banorët të zonës dhe përfaqësues të bizneseve që preken nga projekti. Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit ka vijuar edhe këtë të hënë aksionin në zonën e Radhimës në Vlorë, ndërhyrjen për prishjen e objekteve të parashikuara për të shembur në kuadër të projektit të rehabilitimit të zonës. Aksioni nisur prej fillimit të muajit shtator, duke nisur nga zona e ujit të ftohtë, parashikon shembjen e rreth 60 objekteve deri në afërsi të Orikumit, ndërsa janë objekte të vendosura kryesisht në afërsi të Bregut të Detit. Gjatë aksionit ka patur reagime edhe nga banorët e zonës, si dhe përfaqësues të bizneseve që preken nga ky projekt. Ata kërkojnë të njihen fillimisht me projektin dhe se çfarë do të bëhet në zonë, pasi deri më tani u kanë bëritur vetëm vendimet për objektet që preken nga aksioni KMT. Në fillim të muajit shtatori, Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit nisi aksionin për prishjen e ndërtimeve në Bregdet, duke nisur në zonën e ujit të ftohtë, aty ku fillimisht është parashikuar projekti Lungomare 2, që do të shtrihet nga ujit ftohtë deri në afërsi të tunelit në Vlorë. Aktualisht tashmë i KMT ka nisur prishjet e objekteve që preken nga rehabilitimi i Bregdetit dhe në zonën e Radhimës dhe Orikumit. Drejtoria e Fondit të Detyrueshëm të Kujdesit Shëndetësor në Vlorë u ka dërguar një urdhër qendrave shëndetësore dhe spitalit rajonal për të rrequr nga përdorimi barin ranitidin. Në urdhër thuhet që të merren masa për njoftimin e mjekëve të përgjithshëm dhe të familjes që të pezullojnë për shkrimin e tij edhe në recetën me rimbursim. Drejtoria rajonale e sigurimit detyrueshëm shëndetësor i ka dërguar gjatë të premtes një letër zyrtare spitalit rajonal të Vlorës dhe qendrave shëndetësore lidhur me vendimin e Agjencisë Kombëtare të Barnave për efekte anësore të rëndësishme në barin me princip të aktiv ranitidin, tablet 150 mg, si dhe për të rreqen nga tregu të gjithë barnave me princip aktiv ranitidin. Lajmi konfirmohet për televizionin 6+1 Vlora nga specialisti i mjekut pranë kësaj drejtorie, Anila Gjataj. Sipas Gjatajt, urdhri është marrë në konsiderat nga gjitha qendrat shëndetësore dhe spitali, ndërsa paralelisht po zbatohet edhe nga farmacit. Agjencia Kombëtare e Barnave ka njoftuar për efekte anësore të barit me princip aktiv ranitidin tablet 150 mg. Nga ana e drejtorisë rajonale të fondit Vlorë, me marrjen e njoftimit zyrtar nga drejtoria qendrore e fondit, janë njoftuar të gjithë mjekët specialistë të spitaleve dhe mjekët e përgjithshëm dhe të familjes të qendrave shëndetësore që të pezullohet përshkrimin në recetën me rimbursim të këtij bari dhe plotësimi i rekomandimeve
Për deri në një njoftim të dytë të drejtorisë fondit. Shkresa është dërguar që ditën e premte me marrjen me email të shkresës zyrtare dhe është përcjell në të gjitha qendrat shëndetësore dhe spitalet që kanë kontratë me drejtorinë rajonale të fondit. Përshkrimi në recetën me rimbursim të barit ranitidin me princip aktiv ranitidin është pezulluar dhe janë njoftuar mjekët të shikojnë mundësitë alternative për zvendësimin e këtij bari me barna të tjera të listës. Në shkresën zyrtare të urdhrit thuhet që do merren masa për njoftimin e mjekëve të përgjithshëm dhe të familjes dhe mjekëve specialist respektiv që bari ranitidin tablet 150 mg të pezullohet për shkrimi i ti në recetën me rimbursim dhe rekomandimi deri në njoftim të dytë zyrtar nga ana e drejtorisë të fondit të sigurimit detyrueshëm të kujdesit shëndetësor. Pashtu në urdhër thuhet që të shikohen mundësitë e zvendësimit të këtij bari me barna të tjera të listës së barnave të rimbursueshme 2019, duke respektuar kufizimet dhe protokollet e përdorimit të barnave. Teatri Mërgjimtari i Kroacisë është shfaqi në Vlorë me sukses në fundjavë të shtunë dhe të dielë në skenën e teatrit Petro Marko, monodramën Lopata e Artë, me regji të Leonard Hamitaj dhe me autorësi të Ferdinand Hysit, ajo u realizua nga një shoqatë teatrore nga Zagrepi, e cila është ndër të vetmet që por përkrat dramën Shqipe edhe jashtë kufive të Shqipërisë. Në ditën e fundit të qëndrimit në Vlorë, realizuesit dhe aktorët e kësaj monodrame kanë vizituar monumentin e pavarësisë në sheshin e flamurit, ndërsa flasin edhe për impresionet. Teatri Mërgjimtari Kroacisë, i cili ka qenë në Vlorë, shfaqi me sukses në fundjavë të shtunën dhe të dielën në skenën e teatrit Petro Marko të Vlorës, monodramën e titulluar Lopata e Artë, me regji të Leonard Hamitajt dhe me autorësi të Ferdinand Hysi, ajo u realizua nga një shoqatë teatrore nga Zagrepi, e cila është ndër të vetmet që po përkrat dramën Shqipe dhe jashtë kufive të vendit. Në ditën e fundit të qëndrimit në Vlorë, realizuesit dhe aktorët e kësaj monodrame kanë vizituar monumentin e pavarësisë në sheshin e flamurit. Autori Ferdinand Hysi thotë se ishte një nder i veçantë që kjo trup serioz erdhi në qytetin e Vlorës dhe është i kënaqur me atë që prodhoi. Ishte një kënaqësi e madhe që unë kthesha në Vlorë në qytetin tim të lindjes, jo vetëm në lindjes fizike, por edhe lindjes së dramaturgjisë, ku gati pjesa më e madhe e gjithë dramaturgjisë time ka qenë këtu. Por e veçanta e kësaj radhe është se unë vija me një në mënyrë tjetër dhe me një grup tjetër, shoqata teatrore Mërgjimtari, e cila ka vite që në Kroaci bën një punë shumë të mirë për dramën shqipe, por edhe në përgjithësi për teatrin shqiptar. Kështu që kjo monodram lindi si bashkëpunim me Leonard Hamitin, që është njëkohësisht regjisor atje, me zonjën Melita që është që drejton këtë qendër, dhe menduam që të vinim me një monodram të re që nuk është shfaqur menjëherë. Dëshira që mua mbri dhe më emocionoi më përshtypje që vetë Leonardi më shprehu dëshirën që këtë premier mos ta bëjmë në Kroaci, por ta bëjmë pikërisht në qytetin ku i edhe ti vet aty. Kështu që për mua ishin emocione të veçanta të dy fishta, sepse vija me një grup të ri, me një grup që do shumë teatrin shqip që është në emigrim, po punon për këtë dhe pikërisht në qytetin tim. Publiku vlonjat, sinqerisht, këta që ishin nëpërmjet opinioneve të tyre, nëpërmjet siç më kanë folur, po edhe siç reaguan në sallë, se në njëri mësuave me reagime jo shumë të mira, ishte shumë serioze, priti mirë, u kënaq dhe si duket kjo tregon edhe punën e mirë, shumë të kujdesshme që kishte bërë ky grup, shumë simpatik dhe profesional nga ana ime, që e them e bindet plot te gjë. Melita Oreshkovic është menaxherja e teatrit Mërgjimtar i Kroacisë. Ajo flet për këtë risi që vjen edhe në Vlorë dhe qëllimin për ngritjen e lartë të vlerave të artit dhe kulturës në Shqip nga diaspora në Kroaci. Kënaqësi që jemi në Vlorë, unë do të tregoj pak për kontributin që diaspora shqiptare e Kroacisë, faktikisht për teatrin Mërgjimtari, që është një sigurt lidhse për dy kultura, shqiptare dhe kroate. Teatri Mërgjimtari në vërtetarin 7 vjeçare të tij kanë vënë veprat autorë shqiptar në gjuhën shqipe dhe në gjuhën kroate në Kroaci, pra siç e tha dhe autori Ferdinand Hysi, bën promovimin e dramaturgëve shqiptar në gjuhën shqipe, por edhe në gjuhën kroate, por njëkohësisht dhe promovimin e autorëve kroat në gjuhën shqipe. Pra nuk ka më së miri se sa atë që bën teatri, ndofta zhanret e tjera të kulturës e kanë pak më të vështirë ta bëjnë, ne në Kroaci mendoj se ja kemi arritur. Edhe mendojmë që këtë do të vazhdojmë dhe në të ardhmen.
dhe gjithashtu me premierën që u dha këtu në Vlorë, por dhe me çfaqen gjithë Shqipërinë që do të jepen, mendojmë që në pranverën e ardhshme kjo vepër të vihet në gjuhën kroate në Kroaci dhe të bëjmë një turne në përgjithë Europën. Suzana Jakupi, kryetare Bashkësisë Shqiptare në Rijeka, dhe studentja Sara Jakupi flasin me emocion në lidhje me aktivitetet që organizon diaspora. Kjo është gjua Shqipe, gjua nanës, gjua babës, ashtu që duhet majët në gjdo qast, në gjdo moment. Si duket ky bashkëpunim, pra ardhja këtu, diaspora, funksionimi, përcjellja e mesazheve, mbajtja gjallë e artit, kulturës? Është shumë bukur, sepse ne rinia sot jemi shumë telefonat, celularë, në kompjutera, e kështu kërkan një shfaqje në teatr, është shumë bukur për me shku me pa, nuk je në televizor, nuk e shikon live, është shumë bukur. Unë e përfaqësoj Rijekën, është një qytet nga i Kroacisë. Aktivitetet tona janë të shumta, por ato më tepër janë festat tona që nuk i harojmë, domethënë festat e pavarësive të shteteve. Festojmë 28 nëntorin ditën e flamurit. Tash do ta cek veç një projekt fundit që e kemi, është gati dalë në Shtip, është një monografi i cila të përmbledh të gjitha veprimtarët dhe të gjitha aktivitetet që kanë bërë të gjithë kontributi i shqiptarëve në atë kohë që u dhënë për Shqipëri, për Kosovë, për Maqedoni, për gjitha. Aktoria Enisa Majer flete impresionuar nga Vlora dhe publiku vlonjat. Hvala ljepa na pitanju, zaista sam oduševljena i građanima koji su nas primili. Shumë e nderuar me pritjen që u bë këtu në Vlorë, me këtë qytet të mrekullueshëm dhe njëkohësisht me çfaqjen që u dha, i falenderojnë qytetarët e Vlorës për mikpritjen, për këtë qytet të mrekullueshëm. Është nga Bosnia Hercegovina, por që jeton në Zagreb. Është ka ndjerë një kënaqësi të veçantë me zhvillimin e Vlorës, me gastronominë tonë shqiptare të mrekullueshme, me oferta turistike dhe mendon se jeni tamam gati për të hyrë në Europë. I nekakva turistička ponuda i nekakva energija koju ljudi pokazuju, nekakva, kako bi rekla, jednostavno spremni ste za Evropsku uniju. Lopata e artë do të shfaqet edhe në disa qytete të tjera të Shqipërisë për të kulmuar në Kroaci. Mesazhi kësaj monodrame është shumë i rëndësishëm, që respekti të tregohet për njeriu pas vdekjes duhet të transmetohet kur ai është gjallë. Të respektojmë njeriu dhe ta duam njëri tjetrin sa jemi gjallë, pas vdekjes nuk ka më kuptim. Është bllokuar skafi i dytë brenda 3 ditëve në kufirin greko-turk. Dyshimet kanë lindur se është pikasur një rjet ndërkombëtar i trafikut të drogës në Shqipëri, Itali, Greqi dhe Turqi. Një shqiptar është arrestuar në bordin e skafit pas një operacioni të gjatë në detë hapur. Roja bregdetare greke njoftoi se bllokoi skafin e dytë që i shpëtoi operacionit 3 ditë më parë në kufirin greko-turk. Sipas policisë greke, një shqiptar u arrestua në bordin e skafit në një operacion në detë hapur. Sipas rojes bregdetare greke, skafi i dytë dyshohet si një pjesë e një rrjeti ndërkombëtar të trafikut të drogës në shtetet si Itali, Greqi, Shqipëri dhe Turqi. Të premte në roja bregdetare greke dhe misioni Frontex ndaluan një skaf në kufirin greko-turk në ndyshimet se ishte përfshirë në trafik narkotikësh, ndërkohë që një skaf tjetër ju largua kërkimit policor. Sipas rojes bregdetare greke, tre shtetas shqiptar u ndaluan në skafin e parë, ndërsa në bord nuk u gjetën lëndë narkotike. Mediat greke njoftuan se skafet ishin nisur nga Shqipëria dhe u diktuan nga roja bregdetare turke për të bllokuar më pas në ujrat greke në harkun e pak ditëve. Gjatë operacionit për të ndaluar skafin e parë super të shpejt, ishte i qelluar nga roja bregdetare greke me armë në zjarri në motorin e skafit. Policia shqiptare përmes një deklarate u shpre kur u bllokua skafi i parë në kufirin greko-turk se nuk ishte asnjë të dhënë se mjeti u nis nga vendi jon. Sipas mediave qendrore greke, trafikantët shqiptar arritën të shkarkonin në brigje turke sasi marijuane për ta këmbyer me sasi heroine, të cilën roja bregdetare greke dyshon se trafikantët e hodhën në det pak përpara se të arrestoheshin. Sipas mediave greke, të arrestuarit nuk kanë pranuar se merreshin me trafik narkotikësh. Luhen ndeshjet e moshave në futboll për kategorinë superiore. Paratërin dhe të rinjt janë ndeshur me ekipet e Akademisë FT Kamzës. U17 dhe U19 vjeçarët vlonjat kanë fituar thellë përkatësisht 1-5 dhe 1-6. Luhen ndeshjet e kampionatit kombëtar të futbollit të Superligës për mosha.
Ekipi i paratërinjve të flamurtarit ka fituar në transfert me rezultatin e thellë 1-5, teksa përballë ka patur Akademinë e Kamzës. Me këtë fitore, ekipi U17 i flamurtarit vion kryesimin në tabelën e klasifikimit me 9 pikë. Ndeshjen e radhës paratërinjtë e flamurtarit do ta luajnë në Vlorë në kuadër të javës së 4 të kampionatit kombëtar të futbollit, ndërsa përballë do të kenë ekipin e Durrësit. Një fitore të thellë ka shënuar dhe ekipi U19 i flamurtarit, po me Akademinë e Kamzës, ekipi U19 i flamurtarit ka fituar me rezultatin e thellë 1-6, duke shkëlqyer kështu e duke shënuar plot 6 gola në këtë takim të luajtur në Kamëz, duke triumfuar e duke dalë me pikë të plota. Me këtë fitore të arritur në Kamëz, ekipi U19 i flamurtarit gjendet në vendin e 6 në tabelën e klasifikimit me 4 pikë. Javën e ardhshme të rind do ta luajnë në Vlorë, ku do të presin Teutën e Durrësit. Lam të mirë, Jacques Chirac, ish presidenti francez, është nderuar me një ceremoni madhështore dhe me ditë zi e kombëtare. Autoritetet botërore, 30 shkrer shtetesh, si dhe qindra njerëz, kanë pritur në radhë dhe pse shi janë mbledhur për t'i dhënë lam të mirë në fundit ish politikanit të suksesshëm francez. Ish presidenti francez Jacques Chirac nderohet me një ditë kombëtare zie dhe shërbimi në Paris, ku nuk kanë munguar të marrin pjesë edhe autoritetet botërore. Qindra njerëz janë mbledhur duke pritur në radhë, edhe pse në shi, për të bërë homazhe në nder të ish presidentit francez Jacques Chirac. Chirac, një politikan që mbizotroi në Francë për dekada të tëra dhe u përpoq të bënte që zëri i Francës të dëgjohet në Europë edhe më gjerë, vdiq javën e kaluar në moshën 86 vjeçare. Ai ishte president nga viti 1995 deri në vitin 2007, duke kërkuar të forcojë statusin e Francës në skenën botërore dhe mbahet mend më së miri për kundërshtinë e tij ndaj luftës në Irak. Presidenti i ndjer ndroi jetë i rrethuar pajisisht nga të dashurit e tij, tha për Reuters së dhëndri i tij. 30 krer shtetesh dhe figurat të tjera politike dhe publike kanë marrë pjesë në ceremoninë mortore të organizuar për t'i dhënë lam të mirë në fundit ish presidentit francez Jacques Chirac. Elize shpalli të hënën 30 shtatorin një ditë kombëtare zie në Francë pasi Chirac vdiq. Nuk ka dyshim se Sebastian Kurz, 33 vjeçari, do t'jetë kancelari tjetër austriak. A i triumfoj në zgjedhjet parlamentare me 38.4% të votave. Mir fehlen selten die Worte, aber heute ist es soweit, ich bin fast... Si që pritej, udhëheqësi konservatori austriak Sebastian Kurz triumfoj në zgjedhjet parlamentare. Partia e tij popullore u rendite para me 38.4% të votave, si pas rezultateve paraprake të votimit të Ministrisë Federalve të Punëve të Brendshme. Nuk ka dyshim se Sebastian Kurz, 33 vjeç, do të jetë kancelari tjetër austriak, por ai do të ketë nevojë për një partner të koalicionit për të formuar një qeveri të qëndrueshme. Tani vjen koha e bisedimeve të koalicionit, pasi Kurz duhet të zgjidhë cilën parti do të qeverisë me OVP-n. Ish partneri koalicionit të Kurzit, Partia e Ekstremit të Djathtë Liria, luftoi në votime duke u renditur e treta me 17.3%, ndërsa socialdemokratët u renditën të dytët me 21.5%. Të gjelbrit shënuan për parim të madh duke hedhur nga 4% në zgjedhjet e fundit në 12.4% në zgjedhjet aktuale. Sfida e cila do të përballet tani Kurz është zgjedhja një partneri të dur për koalicionin qeverisës. Do të ketë shumë diskutime dhe dram gjatë javëve të ardhshme. Rezultatet përfundimtare nuk do të dihen deri javën e ardhshme. Palët do të zhvillojnë bisedime të brendshme para se të fillojnë diskutimet e vërteta në javët në vijim. Unë kam marrë përsi për të udhëheqë partinë dhe vendin tim në një moment të vështirë dhe do të vazhdoj ta bëj atë. Besoj se është përgjegjësia ime për ta bërë këtë, tha kryeministri britanik Boris Johnson. Për BBC, Johnson u shpreh se nuk do t'i jap dorëheqjen derisa të heqë Britaninë nga Bashkimi Evropian me apo pa marrëveshje. Kryeministri britanik Boris Johnson tha se ai nuk do t'i jap dorëheqjen për të shmangur detyrimin për të votuar Brexit për tej 31 tetorit. Duke folur për BBC, Johnson tha se ai nuk do t'jep të dorëheqjen edhe nëse do ta kërkonte Bashkimi Evropian një zgjatje tjetër të Brexitit.
Unë kam marrë përsi për të udhëheq partinë dhe vendin tim në një moment të vështirë dhe do të vazhdoj ta bëj atë. Unë besoj se është përgjegjësia ime për ta bërë këtë, tha ai. Udhëheqësi britanik është zotuar të heqë Britaninë nga Bashkimi Evropian me ose pa një marrëveshje, pavarësisht se parlamenti miraton një ligj i cili do t'i kërkonte atij që të kërkojë një zgjatje të afatit të Brexit nëse ligjvënësit nuk e kanë aprovuar një marrëveshje. Komentet e tij erdhën ndërsa ai u bashkua me anëtarët e partisë së tij konservatore në konferencën e tyre vjetore që po mbahet në Manchester. Parlamenti u rikrijua javën e kaluar pasi gjykata supreme vendosi se vendimi Johnson për pezullimin e tij për 5 javë ishte i palishëm. Ndërkohë kreu i partisë Brexit tha se ai do të kandidojë edhe njerë për një vend në parlament në çdo zgjedhje të ardhshme. Zgjedhjet e parakoshme pritet të bëhen përpara fundit vitit. Konfirmimi i tij i bën presion Johnsonit për të ofruar një marrëveshje pa marrëveshje Brexit, me gjithë ligjin e ri që e ndalon këtë, është i detyruar të përballet me humbjen dhe me zgjedhjet e reja të parakoshme. Napoli u rikthyet te fitoria në Serie A, teksa në sfidën e javës së 6 në shtëpi ndaj Brescias fitoi takimin me shifra 2-1. Lazio dhe Roma nuk kanë falur dhe kanë marrë 3 pikët. Milan i zhgënjeu sërish duke u mundur në fushën e tij nga Fiorentina me rezultatin 1-3. Shikues të nderuar, me këtë edicion Flash nga Sporti kemi përfunduar lajmet e drekës në televizionin 6+1 Vlora. Unë ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen tuaj. Edicioni radhës është në orën 17:00.